Tree planting today. It's not a large number of trees, but we, as the EU Rule of Law Mission, we have already been planting some trees. And you may think, what does rule of law and EULEX have to do with planting trees and forestry? Well, it's all about rule of law. Cutting down trees or destroying forestry, if you don't have a permission, of course, to cut down the tree, is a crime. In terms of numbers, 1 million trees, you have about 1 million people, I believe, in the diaspora. So if each diaspora plant one tree, you will reach the goal pretty quickly. Ky aktivitet që në shikim parë mundet më duke dhe simbolik për nga numri fidonëve, dhe të është në vazhën e këti objektivit për mbjell 1 milion fidonë. Por simbolika është edhe më rëndësishme për shkak se imbëllëm në ose morëm pjesë simbolikisht në mbjelljen në kampusin universitar, e sigur se kampusi që është sinonim I përgatitjes së kuadrave që në të ardhmen kanë me drejtu Kosovën, edhe mbjellja në këtë kampus e këtyre fidonëve ka simbolikën e përmirësimit të gjendjes ambientale.